i gjitur në hale, si t'ja bëj. Një buri mërzitur dhe i dëshpëruar nga halet e jetës, pyeti një të mençur. Kam ardhur tek ti për të qarë halin, nuk di ç'të bëj dhe nuk di nga t'ja mbaj. Jam i gjitur në hale e të lashe gjenë në fytë. Buri i mençur i tha, do të bëj dy pyetje dhe dua të më përgjigjesh drejt. Hallexhiu ju përgjigj. Lepe peqe, pyet ç'të duash. I mençuri i tha, kur erdhe në këtë jetë, a i kishe me vete këto halle dhe probleme? Buri i tha, sigurisht që jo. I mençuri i tha, po kur të largohesh nga kjo botë, a do i marrësh me vete? Buri ju përgjigj, jo. Atëheri mençuri i tha, probleme që nuk i ke sjell me vete kur linde, dhe as nuk do i marrësh me vete kur të vdesësh, përse duhet të marrin kaq shumë kohë dhe të dëshpërojnë kaq thellë? Bohu burr dhe boj durim përballë sfidave dhe vështirësive të jetës. Shikimi yt nga qielli le të jetë më i gjatë se sa shikimi nga toka. Buzëqesh sepse të mirat materiale i ndan tjetër kush, dhe ai kur nuk do të zhgënjej. Halet, telashet dhe vështirësit e kësaj bote nuk e meritojnë gjithë këtë dëshpërim. Gjithçka është në dorën e atij, i cili me fjalën bohu ndryshon gjithçka sa hap e mbyllësit.